mëngjes, jemi për sëri së bashku në emisionë për të ndarë informacionet e këti mëngjesi. Filim ishë në përmjet në faqet e para të gazetave dhe më pas në përmjet telefonit tonë të përbashkët, kemi mundësin që të sjellim këtu kënë qytetare mbi realitetet tona. Gazeta Panorama sjell titujt taksat dhe tarifat, kompensimi për dritat, sa përfitojnë pensionistët, skema. Për pos indeksimi të përvitshëm që qeveria jo bën pensioneve, pensionistët përfitojnë edhe letësi të tjera, të cilat vinë në formë përjashtimesh nga taksa dhe tarifa, ose jepe në formë kompensimi. Kështu, kra rritjes të fundit të pensioneve me 8.6%, pensionistët do të vazhdojnë të marim përfitimet ekstra, si që shvlera në masën e 500 legve në muaj në formë kompensimi për dritat dhe ndryshimin e qmimi të bukës. Italia do t'i pagu e Shqipërisë 16.5 milion euro brënda një tremujori. Zbardhet marveshja për strehimin e emigrantëve, jo më shumë se 3.000 emigrant një herësh. Meloni, Shqipëria posilit si vend i bashkimit e Europian, pse nuk është. Një opinion nga Gjevat Mustafan bën titullin Firmat e ramës, kambana alarmi të gjëmës. Në të artikull ndër të tjera thuet, kjo marveshje shprej një të vërtet shqetsuse, kur nuk ka shtetë, parlament, pozit, opozit, sindikata, shëtjërit civile, popull, kur ku është vetëm si tekst në letër, kryeministri me ndonë dhe vepronë si kur është sultan për andorë mbret. Ka data 6 nëntor 2023, shumë shqiptar ka në arsye dhe të drejt të ullërin drejt detit dhe qelit, bëboq në boni fashistja Meloni, por edhe si kemi duruar 10 vjetë si kërë një njëri si Edi Rama që nga ka përmbyt vetë me gjame, shkruan Gjevat Mustafa në faqet e gazetës Panorama. Nga general Piro Ametaj bëtë të shkrimi Forsa Rezerv për te paranojës se gjithë popullit të shtarë. Skandali, tentuan të mbanin të fshet, edukatorja dhunon barbarisht tre vjeqaren, e mitra me këm të thyrë në spitalë hetimet, shëqërojt edukatorja, pezullohen tre efektiv, si e ndroj dëshmin drejtoresha e kopshtit, pas i prindrit pan thyrje në këmbës. Asambleja, bugjeti, rama, 400 milion euro për rritje pagash më 2024 Kaosi në kuvend, opozita nuk i lejoj socialistët të futëshin në komisione, blokuan dyërtë një dosje si titujt për Shezer Bali mledhjes e 7 marsit 1979. Nga 500 balist, 475 i zumë robër. Enveri, pse lepu ishin ata, mos me këto lajthitje, pas me kujdes luftën. Krim nga sej do harka vjen shkrimi, John Fante dhe romani Pysni Pluhurin, me Trishtimit dhe së bukurës, janë titujt të faqes e partë të gazetës Panorama. Gazeta Fjala, marveshja për emigrantët, Partia demokratike dërgonë ramën në kushtetuse. Partia demokratike zyrtare ka deklaruar se marveshja mes kërëministri të Edi Rama dhe homologës italiane Gjorgja Meloni për ngritje në kampit e emigrantëve në lejsh do e dërgoj në gjykatën kushtetuese. Trajtimi në Shqipëri e emigrantëve që mbrinë kërësisht nga Afrika, kundërstohet edhe nga opozita italiane. Që berisha, gjykata këndër krimit organizuar interpreton vetën, nuk shkellëm kushtetutën. Gjykata këndër krimit organizuar ka dë në arsyët sepse nuk është marrë leje kuvendit për masën e sigurisë në shali berishës në vendimin e zbardhur theksojnë se blokimi pasaportës nuk është heqe lirije personale. Për rastin Berisha, Gjukata kondër korupcioni dhe krimit organizuar ka analizuar gjatë vendimin duke interpretuar një qështi që mund tjetë kompetencë e Gjukatas kushtetuese. Një komen nga Frat Shupi, më titullin Ajo shfar presin këta, nuk do të vi kur. Në të artikull në do të tjera thuhet. Këta këtu e di shumë qartë shfar presin presin atë që këtu në vend nuk mbrin nuk e mbrin dot. Kan kohë që kanë humbur pushtetin dhe njëkohësisht besimin qytetar. Lideri i tyre është shpallur i korruptuar familjarisht nga shtetet e bashkuara. Kta që pas, her dritarë, her i shkojnë pas, herë ngjiten në dritare, herë i bëhen buroj mistore për të mos u paraqitur para drejtësisë. Kta janë të zhytur në korrupsion familjar qeveritar dhe në krimin e vrasjeve, shkruan Frok Çupi në faqet e gazetës Fjala. Mëtej në faqin e partë të kse gazete vjojnë titujt e tjerë. Rëfimet e serbëve në Kosovë, në ka marmali të shkojmë në punë. Drafti për vetingun, Luzim Basha, mundësi për të pastruar politikën. Në brëndësit gazetës fjale, së dhe suplementi fjale a ekonomi. Bill Gates, gjashmësimet e biznesit për suksesin e si përmarjes. Nga Zhaka Tali, pasiguria ushqimore, një pashmangshmëri, janë titujt në faqen e parë të gazetës Fjala. Gazeta Telegraf, Shqipria si Hani i Stavros. Bas Italisë dhe Gjermania ka kërkuar, kërkon një marveshjet e njashme me Shqiprin. Pas Ujgurve, Mujahedinve, Azjatikve, Afganve dhe Ukrajinasve, Shqipria do të kthejt në atë unë e dytë edhe për Afrikanët. Reagojnë bashkimi Europian, unë të opozita italiane dhe mediat përëndimore, Marveshja për të strehuar azil kërkuesit ilegal në Shqipëri shkel ligjin ndërkombëtar. Po dje shoqëria civile, studentët, banorët e qytetit dhe shoqata të ndryshme paralajmëruan në rrjetet sociale për një protest ditën e njëjtë më 9 nëntor, ora 16:00 në Tiranë. Si ushit shpika një fondacioni privat si vetim tek shqiptarët. Analiza profesor Aurel Plasari. 6 vite më parë, pikërisht me 6 nëntor 2017, profesor Plasari analizon të situatën në vend dhe deklaron të se të paktën pas 3 vitesh do të kuptoni të vërtetën bivetingun, krizën morale politike, diktaturën e paches dhe pse ekzekutivi nuk duhet të meret me një pushtet tjetër. Vetë qeverisja, roli i prokuroris, heshtja e ndërkomtarve, shpike e vetingut nga fondacioni Soros, mensia e largimit dhe kapja e drejtësisë nga inxinjer Nikonanska për opinioni siguria e digave nga tërmetet, nga palin nito, agalarët e kuvendit për i bëjnë gjëmën shqiptarve. Ministri Ervin Mete, investimet publike për vitin 2024, arin 128.5 miljard lek, ja fondet që do përfitojnë pronarët, arsimi dhe strehimi. Avokat Adriatik Ago, japë se procesi konkurimit i jep integritet titularit të policisë së shtetit në emërimin e ti dhe misionet që i ngarkon ligji. Profesor Gjevat Loshi, sulmi kundër se cilit variant të gjuhës Shqipe është goditje kundër të rësis, zgërdeshjet janë një qëndrimi ullët. Aktualitet, Veliaj, rekonstruktimi shkollës Abniru Stemi, avantajsh për 680 nëzënës. Baluku, programi transportit rrugor me pesh kryesore në bugjetin 2024 opozita, mbyllja e parlamentit i shërben korrupsionit shtetëror. Nëse opozita nuk lejohet, atëherë lam pluralizmit. Abuzimet alarmante, kesh tre ditë para stuiz bleu me nëzitim 12 milion euro energji për gjithë nëndorin, pas shirave bëri tender për shqitjen. Skaner i portit zbulon 500.000 euro, glabëron 100 milion në vit. Dosje dhe histori, pajtim gjelo, masakra e nazizve Gjerman në Vlorë në vjeshtën e vitit 1923, si u rëmbyen 600 burat të pafajshëm dhe u dërgua në kampet famkejq e hitlerianet të përqendrimit. Mozaik dhe aktualitet, Ministri Hasani, Shqipria do të hapër fajsi diplomatike në Sarajev. Lojdia, shfar ndodhi në 50 djetorin e në infrashrit si pas profesor Ermenjit. Violeta Berisha bën histori. Si shqiptarja e parë, në 129 vite duke o zgjedhur krye bashkjake e Fairview në New York. Mjekësi, shenjët, shkakjet e trajtimi nervit shiatik dhe hernjës diskale lumbare, perimje që ju mbron nga diabeti. Politikanët e paparazzi është rubrika që sjell vargjet nga Ismail Xhaferi, mirë se vini vëllezër afrikan. E shtruam sofrën bujare në mëngjes pas bardhur dita, të presim si shna ka hije vëllezrit tan nga Afrika. E shtruam sofrën bujare, e shtruam si pas zakonit, ti presim si pas traditës se i dham fjalën melonit. Jan tituj në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, qëllet me titullin Omoj më Shqypni, Kjo është titulli një analize nga Fatos Tarifa. Pa dashur t'ja di për askën dhe për asgjë, si t'i ishte monark absolut apo Bruneit, Brunejt, i Shqipëris vendos dhe firmos që një pjesë të teritori të vendit t'ja vërë në dispozicion Italis. i Shqipëris nuk e mbang të detyr për më nga Azia dhe refugjat nga Afrika, për të stilës Shqipëria nuk është as destinacion a i nuk mund të shpërdoroj për turpsisht virtytet e popullit shqiptar për të justifikuar vendimet e ti të papërgjeqme, shkruan fatos tarifa në faqet e gazetës dita. Më tej në faqen e partë e kse gazete, të kse gazetë të vejojnë tituit e tjerë. Ku të qonë mushka, zoti kryeministër? Kjo është titulli një analize nga Bedri Islami. E dim që pas jush janë një tullë deputetusës dëp që më shumë shojnë busqeshje dhe inatin natin tëndë se sa halet e njerëzve, por turpi është i juaj nga Tritan Kallo, bëto të shkrimi zgjoni shqiptarë, nesër do tjetë shumë vonë. Baca në Tiran bënë rëmuj parlamentare dhe ndërkoj e kur rëzonë revolucionin e ti pajësor demokratik me hyrjen e deputetve nga gardhi dhe dritarja ndërtesës parlamentit, si dhe daljen triumfatore në dritaren nga hynë më të berët e ti deputet duke mbajtër të tonizuar ata që endejnë djekin nga pasë. Baca tjetër në Romë, larkësive të opinionit publik shqiptarë, dhe pas një këshillim para prak me ligjvënsin shqiptar, në shkruan marveshe në importimi të 36.000 emigrantëve që do zvarkoj në brigjet italiane nga brigjet e Afrikës veriore, duke ja imponuar vullnetin e ti për pos gjithë shpurës rilindase në pusht shtet, apo jo dhe në të gjithë vendet. Shqiptarët etnik për theqa fosem për dit në përëndim për njët më të sigurt e më mbrodhësuese, në ndërko ata për dhe do të zëvënsojnë vit pas viti, me burimor të realizimit në praktik të multietnicitetit dhe të multikulturalizmit, shkruan Tritan Kallo në faqit e gazetës Dita. Në faqin e partë të kësaj gazete njoftohen dhe titujt e tjerë detajet, shfar para shikon marveshja Rama Meloni për gjadrin dhe shëngjinin, protokolli. Vëllimi poetik, koha dhe kënga e gurit e Daud Gumenit, letrat e ledzuazve, historie fshatarit tim që u bë pasanit, shpallën tarifat vjetore të studimit në Universitetin e Tiranës për degët e masterit, vendimi i senatit, detajet, janë tituj në faqen e partë të gazetës Dita. Gazeta Sot, kush është ministri që pritet të arestohet. Edirama hedhë në spak një emër tjetër të zhytur në afera, për edhe në mëronë se nuk do të ketë mbështetje politike. Dosja me Gonigal në duart e Altin Dumanit, pas këtimit nga Washingtoni, kryeministri në dyërët e strukturës pasash me antikorupcion për të sëqarua lidhjet e ti me isha gjentin e FBI-së. Pra pas kenët, si vetingu në politik do burgos për shtetarët, pas zbulimit të pastorive korruptive dhe lidhjet me krimin nisë me njerë ndjekja penale, të gjithë në lupën e strukturës pasash me antikorupcion, nga politikanët dheri të këfamiliarët, ja roli i ri që do të marrë inspektorati lart i deklarimit dhe kontrollit pasurive me ligjin e ri. Ja hapat që do të ndjek struktura e posaçme antikorrupsion për të çuar Sali Berishën në Burg, si do të kopësitë dosjet e tij brenda një muaji. Rrezohen të gjitha manovrat që përdorën avokatët e ish-kryeministrit, Argitës dhe Shkëlzenit për të shmangur drejtësisë zbardhen që është jetë nëzeta që mund të agenquar ishka shiltari e Ilir Metës në strukturë në pësashme antikorupcion. Ga emri ti në dosjen italiane për fushatën denigruese kundër Ramës, dhe një tek përgjimet e ndragetës ku përmendet edhe ish presidenti. Rama përzë shqiptarët dhe hap kufirin për Afrikanët. Opozita italiane del kundër dërgimi të refugjatve në Shqipëri. Bashkimi Europian kërkon transparencë mediat nërkomtare cilësojnë mërveshje një mostrozitet ligjor, kjeveria zbar detaje nga pakti. Kryesia e kuvenit mërthejt nga kaosi, deputetet e berishës blokojnë dyrë të komisioneve dhe kthejnë në roja objektesh, Gjulameti për plaset me hotin dhe qelejnë, debatet të forta me spalve. Konsensione dhe partneritetet publike private dështuan. Kontrolli lartë i shtetit zbulon skandalet dhe të regon disa nga projekte që glabëruan miliona euro të qytetarve shqiptar, ja sektorët më problematik. Nga Bardyl Bejko, bëtojt komenti kështjelarët e 8 janarit, nga mbrojtës të selis në sulmues të kuvendit të Shqipëris, në të shkrim nërë të tjera thuhet. Si kundërvëndin në mazhërancës, deputetet e foltores ka sa vjere në përmure për të hyrë jo nga dera, por si shtot populli nga dritarja, pëngjerja, Kjo është forma e revolucionit më të fundi që ka ndërmarë rrë themelimi. është në fakt një rrugëtim për mes lartësive dhe sfidimit të shtetit, duke o kondërën më tërë forësat mazhorancës. Pikërish një në mure si metode njërë dhe praktike provuar edhe në pushtimin e selisë së partiz demokratike Buzlanës, shkruan Bardyl Beko në shkrymin e ti. Ka piro prifti për të shkrymi folktorist për qështjen e non gratës të jeni gati, gjithmon gati. Drejtësia nuk ka me njërës me ligjën shqiptar, shkruan Piro Prifti. Drejtësia duhet të zbatoj ligjët ashtu si dhe për njërzit e thjesht. Ti zbatoj ato dhe për këta palo deputet që kanë shkelur dhe vazhden të shkelin ligjët me pretekste nga me idiotet. Nëse Shqipria kërkojt jetë shtetë e Europian, ajo fillon të drejtësia që vepron të gjithë shkelësit e ligjit pa padalim. Ja, ja, është nga shkrimi Piro Priftit, cituam këtë fragment. Për te nga rubrika Rajon dhe Bot, në faqin e partë të gazetës sot, vind titujt Media Njorë Gjermane në zirë pra paskenat. Jap se Vucic zitoj të mbaj zgjedjet e parakoshme në Serbi, po shtetit ti është në rezik. Si vendosi të blindoj karigen e ti për pare se të njën de facto pavarsin e Kosovës. As nuk do tjetë më njësoj për emigrantët. Një këthese madhe dhe një vendim historik në Gjermani që do të shkaktoj të tërmet në Evropë janë masat e rrepta që ka marrë kancelari Olaf Scholz. Alarmohet bashkimi evropian, dëmtimi në të e Finlandës trazon sërish ujrat, Rusia hedhë gurin dhe fshetë dorën, japëse gjithë ka varet nga një jetimi pa zakon. Shtetet e vëshkot Amerikës me dorë të hekurt në lindjen e mesme. Izraeli ka vetëm tre javë ko për të shdukur Hamasin, zbardhen kushtet e forta të Joe Biden, janë tituj në faqen e partë të gazetës sotë. Gazeta Shqiptare, Agencia Birn, Rama fshe marveshjen me italianët për kampet e refugjatve. Mediat italiane, shkelet e drejta për azil, dhunohen konventat nërkomtare. Bashkimi Europian reagon për marveshjen e emigrantve. Kemi nevoj për më shumë informacion. Mediat, Rama i ofroj melonit një kamerdare. Rama, nuk kam më të paprekshëm, duke e papritur, erdi dita që kam ministra në burgë. Me strukturën e posashme antikorruption, Ra pandëshku e shmëria. Kryeministri në durus, bugjeti për vitin tjetër ka 400 milion euro për rritje pagash. Komisionet e timore, Berisha, regjimi po degradon, meta, korruption shtetror. Kryetari i partisë Demokratike, marveshja Rama Meloni është e pavlerë. Ka fatë Bartë Kadili, botot opinioni ditës me titull Opozita në peshore në një gjyqi. Hetimi mi Berishën dhe familjarët e ti është një gjarja me rëndësishme pas reformës në drejtsi. Kjo një gjarje është guri provës për drejtsi në reformuar. Ka Anton Abilekaj, përplasja e dy Shqiprive. Në këtë shkrim, nër të tjera thuhet. Në në presionin e prishje se qëtsisë liderit nga eksistenca e opozitës, vartësit e ma gjepsur janë gati të shkelin gjdo ligjë, të përdorin çdo mjet deri në përplasje direkte për të mbyllur gojën opozitës. Ata janë gati të shërbejnë si rekrut besnik të një regjimi pa liri dhe shkelin të mbi veten, të ekspozojnë si njerëz pa dinjitet, vetëm që të jenë pjesë e pushtetit totalitar. Ktu buron letësia e Ramës për të personalizuar Shqipërinë. Shkruan në Entona Bilekaj në faqet e gazetës shqiptare. Më tej në faqen e parë të kësaj gazete vijojnë titujt e tjerë e dhunuan dhe i thyen këmbën tre vjeqares në kopshtin privat. Prokuroria njës jetimet, shëkjerojët edukatorja, reagon Ministria Arsimit. Vendimi, Gjukata e Strasburgut, shteti të dëmshpërblej me 12.000 euro zamira durdajnë. Rëzojt kërkesa e Fredi Belerit për përjashtimin e trupës gjukuese. Gjukata kondër krimit organizuar gjukon kërkesën për betim kostot, strategje e migracionit për vite 2024-2030, si do riintegrohen azilantët shqiptarë të këthyrë nga bashkimi Europian. Ishtë për ndjekurit, liste re me emrat e 15.000 përfituesve. Dokumentet janë tituj në faqen e partë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, Abila Lijaj, partizani im është i pandalshëm. Rëfimi drejtori trejnjerë, kemi lojtarë fantastik, vështirë të përbalohen. Preka, vjetë vojta shumë, jemi gati të mposhtim edhe e gnatjen. Përmysje gjigant është ndaj Paris Saint Germainit, Leao dhe Zhiru rinjallin Milanin. Trenjeri, Inzaghi je purdër, Inter, dua kualifikimin. Do pjeta, Haland pa frena, City shëtit nda Young Boys. Humbja, Barça del Huq, Ksavi, ndeshja me shëmtuar. Bayern Muni, Neuer, apel Bayernit, Icardi është dhelpër legionarët Quni Ibrahimović, yjet që i zbuloi Miroslav Kloze. Ylli i sezonit Uzuni realizova një ëndër ceremonia gala në Spanjë. Sulmusi kombëtar dhe shqiptar shpallet me i miri i Ligës 2. Sulmusi Abazaj, tifozët kanë të drejtë, por Tirana do të jetë për titull. Vllaznia, trajneri gjeti lojtarë duke debatuar, ja pra paskenat. Deputon prestigj, ndajnë grupet, kategoria 3, nisë të djelën janë titujt në faqen e parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë rritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë në ftoj në numërin ton të telefoni 052 50 22 00 për të sjellë këtu gjithçka që ju kanë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Por më parë do ftoja regjin të transmetojë një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.